Banka e Shqipërisë patjetër mund të ketë shifrat më të qarta, po ka minimalisht një 3 miliard euro në vit që vjen, disa herë më shumë, disa herë më pak, disa muaj më shumë, disa muaj më pak, që vjen çdo vit ekstra nga narkotrafiku, që nuk bëhet fare në Shqipëri. Shqipëria nuk është pjesë fare e këtij procesi, por është thjesht destinacioni i parave që nuk vijnë nga asnjë veprimtari ekonomike në Shqipëri. Dhe duke qenë një gjë kaq jo e lidhur me ekonominë shqiptare, patjetër ajo çdo vit i jep një lloj shtytje kursit këmbimit për nuk duhet habitemi që nëse kjo gjë vazhdon edhe 4-5 vjet, mund të shkojë kursi edhe 75. Pra nëse ti merr 1000 euro nga një punë remote ose tjera, ti kjo do ishte faliment i gjithë eksportuesve shqiptarë, gjithë ato që marrin remitancave që do të padiseshin. Turizmi bëhet më i shtrenjtë. Patjetër bëhet më i shtrenjtë. Po vetëm avantazhi thash, janë importuesit. Po gjithë pjesa tjetër. Turizmi është bërë gati i shtrenjtë sa Malizia, po me vendet apo Greqia tani, ton turistët e huaj në. Po. Dhe kjo nuk është natyrale. Pra është një fenomen që nuk vjen nëse ti do kishe bërë një strukturim me 30 resorte, po flas në zonën Darzezës, ka rëndësi, dhe gjitha këto 3 miliard do të ishin para të turistëve që vinin në sezonin e verës, ato do të rishpërndaheshin edhe nuk do kishin asnjë efekt në ekonomi, sepse njerëzit do të merrnin pagat, do bliheshin produkte brenda vendit, pra do transmetohej e ardhura në ekonomi. Këto bllokohen në apartamente, bllokohen në vila, dhe rrisin çmimet e vilave, rrisin çmimet e apartamenteve, sidomos të 3-4 vitet e fundit, dhe normalisht ne jemi për mua, po ta kapësh shumë, edhe për protestën, faktori kryesor shtrëngtimi i kostos është këto të rinj, këto 25 vjeçare që janë tani, e kanë malore blerjen e një apartamenti në Tiranë, mund të jetë i aksesueshëm Paskuqani apo Babroj, pra në cepat e Tiranës, ndërsa pjesa tjetër pastaj gjithë to 3 miliard është një shifër shumë e madhe kur bëhet fjalë për blerje apartamentesh, edhe normalisht bëhet shumë e shtrenjtë, madje këto kanë dhënë tani 300 kredi me interes ule, ose Bashkia e Tiranës i jep kredi, por nuk i merr njëri, sepse ti duhet kalosh çmimin. Pra me atë vlerë që e Bashkia e Tiranës, ti mund të blesh vetëm Paskuqan. Pra nuk blen Bashkia e Tiranës, nuk blen dot. Pra Bashkia e Tiranës jep kredi, jep mbështetje për kredi të buta, kur ti nuk e blen dot brenda. Për fund, se jemi vërtet në limitet tona, nëse do ishit këshilltar për politikat publike, çfarë do e këshillonin qeverinë shqiptare në këto momente decisive dhe në fazat e përmbledhjes së negociatave, si strategji zhvillimi afatgjat? Shiko, unë do them vetëm diçka. Situata për mua, si e shoh, Aruba, kjo marrëveshje midis grupeve kryesore të narkotrafikut me oligarkët dhe me qeverisjen e dy partive kryesore. Vërtet u bën 2018 dhe 2019, po bën në një moment që Bashkimi Evropian ishte shumë larg Shqipërisë. Erdhën rrethanat pas luftës në Ukrainë, erdhën rrethanat tani më që Europa ka nevojë për Ukrainën, ka nevojë edhe ta mbështesë Ukrainën, po ta ketë edhe pjesë vetën pas eksperiencës gjatë në luftë. Dhe ne jemi një eksternalitet pozitiv i këtij procesi. Pra ne se futemi në Europë, në momentin që futet Ukraina, se nuk futemi, nuk ka shumë rëndësi për Europën. Kjo është një mundësi që një herë na vjen. Fati i madh, nuk është fat në fakt për Ukrainën, por fati i madh që ne jemi pjesë e këtij procesi. Aruba ndodhi sepse nuk e kishim. Nuk mund të krahasohet mundësia, shansi që ne të hyjmë në Bashkimin Evropian duke mbajtur të njëjtat marrëveshje që janë bërë për një plan 25 vjeç. Nuk është më ai plan 25 vjeçar që ata kanë vendosur në Aruba. Plani tani është Europa.